mirë, do të presim dhe procesin e hedhjes së vezëve edhe të djathit deri në përfundim të tavës me spinaq. Tani kalojmë tek supa. Shohim produktet në ekran. Kemi një supë të shpejtë, e cila mund të bëhet jo vetëm me patate, por mund të kombinohet edhe me karot ose me çdo perim tjetër më vete. Pra, pa e kombinuar me krem supë, domethënë. Sup krem me patate dhe karota. Po, do të merrni paraprakisht, siç i shikni dhe në ekran, 2-3 patate. Duke pasur parasysh, Niki, që mos ta kthejmë në pure. Jo, ja do ta tregojmë tani me radhë të gjitha produktet njëherë fillimisht, 2-3 patate, një karot, të cilat do të zgjejmë dhe ne kemi vendosur për të zier, po kemi zgjedhur ta gatuajmë vetëm me patate, se sugjerimi i Rajnës ishte thash më e mirë. 2 lugë gjelle gjalp, 2-3 feta buk, një gotë qumësht, krip piper. Të shojmë tani si o të ndërtojmë këtë supë. Përshin e duhet marim të akullojmë kuin ja. Nga... Pra kemi zirë patatet. Kemi 3 patate këtu. Sa për ta demonstruar, për të sjellë. Mu ta marim patatet dhe vendosim direkt në grirje? Mirë. Ja, të tregojmë, kemi përgatitur pak më herët një shembul. Kujdesë, kamerak që mos nuk pikoj në një... Bize? Ja. Do ta shtypim pak me një luk. Me një piru ose me një luk. Mund të bëhet shtypja edhe me piru në pjat, por edhe në një grirë, se si kundur po zgjedh Rajna. Të vendosim dhe një tjetër enzo, do ta ndihmojmë dhe me pak lëngë, besoj. Pa tjetër. Patatet kanë zier shumë, shumë mirë. Shumë të mira patatet. Kujtjes mos të djek. Jo. Vendosim mbi banak më mirë. Pra, mund të jetë një gjysë më nga rushde, ose më tepër me uj, nga vetë lëngu. Këtë uj nuk e largojmë, jo, nuk e hedhim ujin. Mund të gatuajmë një supë tjetër, mund të përgatiset diçka e ngjashme. Një salcë tjetër, një supë tjetër. Po, pastaj do vëmë edhe qumshin, asi të këtu. Fillimisht, le ta grim me ujin e vetë. Sa të përftojmë atë masën kremoze pa kokriza patatesh. Ja tek e kemi. Unë tani po të sjell këtu afër edhe produktet e tjera që i lexuam, por që i kemi këtu më njan. Shumë mirë. Pra kemi bukë, të cilat i ka lyer me gjalp Rajna, më duket sikur po sill një tabaka mëngjesi, bukë me gjalp dhe një gotë qumësht, por jo po bëjmë supën. Tani neve do t'i presim këto. Na duhet t'i lëmë përsëri. Ti bëm kështu në katrore të vogla. Edhe do t'i skuqim pak. Do t'i skuqim këtu? Me pak vaj ulliri. Po. Ja të mbrohet pak vaj ulliri këtu. Shiko, këto katrore e bukës dalin shumë të mira edhe me bukë pak të ndenjur. Po, të thata. Po, të thata, kur buka më sjetë ka që butë, pra, ta kini parasysh që buka nuk duhet hedhur kur. Është gabim shumë i madh i dhe të buka. Unë e kam... E riciklojmë në mënyrë të vazhdushme. E kam këshu nga mama e ime që buka nuk i dhe të kur. Është keqta e dhe buka. Ashtu, e? Po, pra ndaj, nuk duhet blerë shumë, që mos të dini pasaj qëfar të bëni, por ka dhe këto mënyra që mund të bësh të supë. Të largohet kësmet i shpis, kam dëgjuar? Nuk është mirë, nuk është mirë. Se ka njerës që... Besojnë të këto legenda, janë supersticios. Po jo, janë të vërteta nga njëra anë, që dhe mos të hidhët ushqimja. Kanë dalë nga praktika njerëzë, kanë dalë dhe këto mendimet supersticiose. Nuk është vetëm çështje ekonomike, kursimi. Ashtu është, nga të gjitha anët. Po pas të mund të apojmë edhe trahana bukën. Nuk po them buka kur fillon e myket, në asnjë mënyrë, po në momentin që fillon edhe bëhet pak e fortë, nuk ka më bukë që myket. Jo, nuk ka. Tamam. Nuk ka më bukë që myket. Tamam, nuk ka. Prandaj e kanë marr masa të thurat. Tamam. E kanë marr, ashtu është. Buka është shumë e mirë dhe kështu që e gjen vendin bukës ku mund ta përdorësh. Pra, ti hedhi pak vaj? Po. Hedhi pak vaj. Pavarësisht se e kemi të lyer bukën, po pak, që mos të ngjitet. Pak. Ja. Për shkakun po të ishte pak më e fortë buka, nuk do më. Le të themi se e kemi pak të thekur ose mund ta thekim ndërkohë. Po, mund ta thekim edhe mikro aty. Bëjmë edhe tjetrën. Për çfarë do të na shërbej tani? Kjo fetë e ndarë e prerë në kubik, të lyrë fillimisht me gjalpë, për çfarë do të na shërbejë në vijim të punës tonë me supën? Do na për... Sipër, mbasi këto marin atë ngjyrën e kuqëremt, mbasi ti e shërben supën,
i hedh këto përsipër. Përsipër. Dhe nuk ka nevojë të hash bukë sepse është edhe me patate. Po. E kupton? Edhe këto hidhen më shumë për lezet, edhe për si thua për shije, sesa sesa për t'u ngopur. Shkon e mund ta sillim edhe provën që bëre pak më herët tek përzierja dhe me qumësht, sepse thjesht patate e zier me qumështin përzier gjithashtu. Po. Do të marrë sërish val? Pak po. Me qumështin. Po, po, okay. Po, duhet marrë pak. Sepse qumështi jo domosdoshmërisht duhet të jetë i ngrohtë? Jo, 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 jo. Qartë. Ne këtë i vendos pak të bukur. Edhe të tjera. Shikoj si u ndan ato sa të mira u bën. Pamërsisht ishin shumë të buta. Pra, deri këtu po më ngjan me ato bukvalen që përgatisin gjyshet. Po. S'po e bëj këtë fetën tjetër, Niki, besoj mjaftueshëm për të serviruar një. Po tani ti hedhim pak ja ti trazoj mirë mirë. Aty tek patatja ku e kemi zier paraprakisht dhe e kemi kaluar në grirje. Kemi sjell në formën e pures, shtojmë edhe qumshtin. Pra, kjo është një nga ato recetat që tham që ka nevojë vetëm për 5 minuta. Është recetë pasi të ketë zier. Pasi të ketë zier. Kështu gatuante nëna jote supën. Po, po, bënte edhe nga kjo. Bënte shumë lloje, po një nga këto ishte ja edhe këtë gjalpin që ta lëm. Po, po. Ashtu. Si në shtëpi. Si në shtëpi. Mos hedhim asnjë gjë dëm, asnjë gjë dëm. Po tani janë bërë gjëra këto tani. Kaq të shtrenjta sa që nuk mundem të domethënë të neglizhojmë dhe të po. Tani ajo duhet të jetë gati besoj. Po. Pse jo, e shtojmë direkt, mund ta kalojmë edhe në tenxhere sërish. Po. Ta fus në tenxhere. E hedhim aty tek tenxhera e patateve. Ai çim patatën. Dhe kështu e përfundojmë dhe supën duke e servirur atë. Paraprakisht le të bëjmë dhe një përmbledhje. Supa sipas Rajnës, nënës së Rajnës, si e gatuan të supën me patate. Tham edhe njerë që tek patatet, kur keni zier patatet në të njëjtën kohë, ju duhet të dyjave njësoj koha, patate dhe karota mund të bëhet ose më vete ose me të dyja këto produkte që shkojnë shumë me njëra tjetrën. 2-3 patate, një karot, 2 lugë gjelle gjalp, 2-3 feta buk, një gotë qumësht, krip edhe piper, pasi ta servirim. Dhe buka është gati. Do t'i hedhim edhe pak. Edhe pak gjalp, po, sërisht të kë. Edhe krip. Ja, kemi këtu. Një që krip një ti. Një lukë të vogël. Po. Sa për kemi dhe djathin, djathin në fund për ta regulluar shien? Po. I duhet? Po. Pra, e vendosim të bëj një marrë një val të fundit. Po, një val të lutem. Ma promua këtu. Ja, kur kemi. Dhe ka përshtypjen që në një val që do të marrë tani supa, le ta servirim tek ta, si si thua Rajna, dhe më pas dy recetat e tjera, si tavën e spinaqit ashtu edhe kekun, e servirim pasi të kemi përfunduar bisedën. Po, shumë drejt. Dhe duke qenë se ti je vetë në rolin e të ftuarës, dhe penetruesën tonë të temave kur diskutojmë vazhdimisht, kemi sot dy mikesha, po mi kesha të reze djeli, por që sigurisht janë dhe miqt e ekranit tuaj, teksa i ndiqni të flasim për tema të ndryshme. E para është Anila Hetoja, interior design, për të na folur për tendencat, për trendet e ngjyrave të dhomave të gjumit, çfarë sugjerojnë, le themi, specialistët, por gjithashtu edhe pasionin e saj për pikturën, ishte duke pikturuar mbretëreshën Elizabeth, për një person që jeton në Angli, edhe gjithashtu me pyetjen që kemi shtruar dyshemeja afër kuzhinës duhet jetë më e errët se sa mobilja apo më e hapur si ngjyrë. Dyshemeja për e ke fjalën për parketin apo për ngjyra që zgjedhim për qylimin? Jo, për parketin ose për pllakën. Për parketin. Qylimi ndryshon, po kur investojmë tek hapat e parë të ndërtimit të shtëpisë, të arredimit të saj, duhet kemi parasysh disa elemente kryesor, të cilat do të na i shpjegojë gjithashtu Anila. Atëherë, unë po të lë këtu në kuzhin, dhe ne ndërkohë do të kthehemi sërish për të degustuar, tryeza jone e degustimit do të jetë...